Ata sa po kam publikuar një projekt muzikor të përbashkët, kam fjallën për Besar Talimin dhe Aida Doqin, të cilët vinë sonte në prive, për të na falosur më shumë detaj sa i përket kësaj këngë. Të gjithë njoftuam me të tek audicionet e Ethës së Pramtës, duke pasur një shpresë që emri i tij do të bëhet i madh për publikun vendor. Kënga e tij e parë, Ëndrat, pati një sukses të madh aso kohë, por gjithçka mbeti aty. Besarti nuk vazhdoi të ketë famën që shpresonte, e për këtë ka një defekt që Mira Samirës është se edhe vetë këngëtarja pranon. Ta imon edhe me kohën edhe zhondri, cilin unë e kom zhjeli, cilin nuk është nështë shumë aktual në ditët e sotit, qysh është edhe hip-hopi, që po dëgjohet shumë tash. Unë fillimisht kom fillu edhe në jetën e Sopranos me pop-rock, tani kom vazhdu me muzikë popullore, muzikë vjetër, qytetare, edhe zbavice. Nështë ta kjo muzikë nuk ka edhe shumë fonsa, po shkën shumë ka dole për me arrit atë suksesin e duën, edhe nështë ta fort nuk i pështot edhe moshës teme, nështë ta. Mirë po, në këta kom zhjedhë dhe e di që kërkën ku pak ma shumë, edhe kam e qenë në lëdhshme për suksesi, kam u më rri edhe aj bumi madh, ndoshta besoj që shumë shpejt kam e arrit. Nështë ta dhe kur, po nështë ta gjithë kom e mojtë këtë mesatarën. Intervista jonë me të ka një sebep. Halimi nga e hëna do të nxjerë në shitje albumin e ti të dytë live me këngë të dëgjuara, por që janë një vepër e pavdekshme repertoarit Shqip. To janë disa këngë që mu më kanë flejtë, më shpojë, më kanë pëlqyë dhe i kom kënu gjithë kënë edhe më pëlqyë edhe për i publikët. Jënë disa këngë dvjetra, zbavice, anojnë më shumë ka popullorja, edhe tjeshtë jënë këngë cilat e kom një vetën mirë dhe me nëjtë që jënë këngë cilat kanë mi pëlqyë edhe publikët edhe të thëmë tojza që mujnë me dhezë, dhere një farmose edhe këto. Mes tyre këngëve është edhe remake-i mes Besartit dhe Aida Doqit, kënga hit Dikur e Gilit dhe Enis Potokut. Faktikisht unë kam një duet, një këngë me Armend Shabanin, kënga i dashuruar, këtë këngë ka pasnu edhe më herët me Mirsa Kërçelin, e ka pasë në duet, tash e kemi bërë bashkë. Gjithashtu është dueti me Aida Doqin, Konga Kurundom, Konga Gili dhe Nis Pëtoku, që na kemi sill në verzionin tonë, kemi bua remake, edhe ka dalë shumë mirë, kështu që gjitha këto kongë që janë në album, gjitha këto dhe ta kene dhe nga një video me një ambient, video të thjesht, që dhe të publikohen dhe me thonë edhe vizuelisht, për me posë mundësimi po edhe mi po publiku, jove që mi ndëgju për mes këti albumi cili nga honja dhe del në shqitje. Këngëtarja Doqi, përveç bashkëpunimit me Besartin, ka publikuar dhe këngën e saj të re me klip që titullohet Am Ke Harru. Ndryshe nga Aida, Besartin në albumin e tij mes këngëve të ripërpunuara e të kënduara live, ka edhe tri këngë tjera të emërtuara si bonus track, që janë këngë të dëgjuara më herët, por janë këngë të vet artistit. Këto janë nëntë këngë, domethënë të albumit live, kënduar live në studiot e Florenti, i kam edhe tri kongë janë bonus track, mendoj që janë tri kongë më të mira që unë i kam pas në tërvite. Pas një kohë nga publikimi i albumit, Besarti do të vazhdoj edhe me një klip tjetër e me këngë të tjera që do të dëgjohen për të parën herë. Po, kemi edhe një kongë të re, bashkë, kemi bu bashkë me Armendin, është një balad, kemi punu të virusi, është një kongë shumë e mirë, besoj që kam një pëlqy edhe publikut, se është një balot shumë e mirë, po pas albumit dhe të promovej edhe ato, pas një kohë e caktume. Kështu që gjitha këto kongë dhe tjenë me video, konga me Aidën publikohet tash, edhe dhe tjetë edhe në YouTube, në kanalin YouTube, kështu që dhe të ketë shumë befasi e besaj që edhe gjithë shka kam e shku, ashtu që kam planifiku. Është problem për këngëtarët që nuk janë pjesë e lajmeve të përditshme për të njoftuar publikun për punën e tyre. Mungesa e marketingut të duhur i sjell ata në një pozicë që thjesht mos kanë sukses me punën që bëjnë. Unë kam menduar këtë album shumë thjesht në përmbrëmje të ku jam, pasi që
dikon 34 mramje një këndëj, edhe në për çdo qytet kudo që kënaj me marr, domethënë 200 kopje të albumit, edhe mi jep falas për atë publikun që vjen me ndëgju mua.